Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dhënë sinjalin e parë se Edi Rama është futur në rreth të kuq, që pasi shpërtheu skandali me McGonigal, raportet e kryeministrit me amerikanët kanë ndryshuar dhe siç duket ata e kanë humbur besimin te autoritetet shqiptare. Pamfleti raportoi pak ditë më parë se agjencitë ligjzbatuese të SBA-ve i kanë refuzuar Edi Ramës informacionet sekrete dhe kjo duket se është konfirmuar sot. Ambasada e SBA-ve ka dalë sot me një njoftim i cili nuk bëri shumë bujë, por nëse analizohet me detaje, tregon qartë se amerikanët nuk jau kanë besën autoriteteve shqiptare dhe veçanërisht policisë. Ambasada në njoftim kërkon nga qytetarët që çdo informacion që kanë për trafiqe droge, persona të përfshirë në krime apo edhe për pastrim parash, të kontaktojnë direkt me DEA-n, pra kërkohet që informacioni të merret direkt nga qytetarët dhe jo nga autoritetet. Agjencia e SBA-ve kundër narkotikëve njofton një linjë të re sinjalizimi për Shqipërinë. DEA nxit kudo që ka informacion në lidhje me trafikun e drogës ose pastrimin e të ardhurave nga droga, të ndajë informacionin me personelin e DEA-s në WhatsApp ose me email. Të gjitha të dhëna do të mbahen të fshehta. Shtetet e Bashkuara janë përkushtuara të punojnë me Shqipërinë për të luftuar trafikun e drogës dhe pastrimin e parave të lidhura me to për një të ardhme më të mirë për të gjithë shqiptarët, thuhet në njoftimin e ambasadës amerikane. Si duket, DEA nuk ka besim te policia apo prokuroria shqiptare. Shumë raporte flasin se grupet kriminale depërtojnë deri në nivele të larta dhe amerikanët kanë vendosur që të shmangin autoritetet në mbledhjen e informacioneve. Por duke qenë se kontakti i parë ku qytetarët drejtohen nëse shohin diçka të paligjshme është policia, duket se DEA e ka shmangur këtë institucion dhe i ka dhënë një mesazh të fortë qeverisë. Pak kohë më parë DEA vendosi të hap një zyrë të saj në vendin ton për të hetuar trafikun e drogës. Në vendin ton po hynin tonelata me kokainë nga Amerika Latina dhe DEA solli ekspertë hetues, por duket se agjentët janë angazhuar normalisht dhe kërkojnë bashkëpunim të drejtë për drejtë me qytetarët për të luftuar këtë fenomen duke menjanuar autoritetet. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.